O, vakia zotit. E çka së më bë mu vaki. Vallaj më ka kap kryt besa një zot. Dy hapa dhe jam marrë që të jam gju tash. Te qëcoj pak trunin e i qova të drita që ka nalt. Arë te qëcoj trunin. Njoni pej Drenasi, s'pja përmeni emnin, më thirri. Telefon. A, bacinor që është je bre. Wallahi tash në bre në më gjëlla, po lodheshe, po më vetë si jam e ladin. Wallahi tash, po e më lodhë, s'po boj kur gjo veç, po rri, thash, është po. A, je të punu në i sen, thash, jo, po s'punoj, thash, i kum kry, thash, thash, veç rri. E, thirra ha pak me pun. Ali kuf, thash, ka ko? Ha një kongë, tha, po kam qef njonit me ja qitë. Po, po, thash, po, një bre, thash, po ja qesëm, se se di që une, për ka në ka fjallin. Pa naj heraja, naj, a ja, ja, tha, i gjallë, është. Tha, e di që se dënë, tha, po, më të paguj o vlla, tha. Po, kush është e bre, thash? Ramiz Lladrovci, tha. Thash, e ki për i vebre? Vallaj, tha, po, be boni. Po, çfarë kongë, thash, me qitë Ramizit? Një kongë të mirë, tha, te din, tha, qysh e qinis, tha dhe so duhet me të pagu. Thash, hajtë veç të provoja ka për me. Vallaj, thash, kush të shtrejt, thash, ka nga burë, thash, 5.000 euro. Po, i të që futa. Tha, 5.000 ki. Zba, thash, haj gare, bre, thash, ti me pagu për Ramizin 5.000 euro, thash. Thmini boni be, tha, po. Pas besej, thash, bre, ti veç më shte me qitë kongën e të një smi që po Për pora, tha, ti qaj, tha, se të besej, tha. Tani, tha, e qëtë kongën. Jo. Veç ti, tha, e din qysh me maqinis, tha, kongën mirë. Se e du shumë, tha. Si ka dha, ose e nejtë të derën e që po ti unë. Është vallaj, thash, që që po të thash boci. Kongën, thash, muj me e qitë. Thash, po nuk i del konga që ka luftu, po i del pak më ndryshe. Ja, qysh, tha, ja, ja, që ka luftu, luftore. Thash, vallaj, ja. Thash, unë e thash tekstin, ja thuri, thash, që shka logu, gjaz. Pit, pit, hak. Që shë lot të pusi kopila, thash, u hyp në shelgje, thash, e, ka kallzu vetë. E ka këty pej shelgje me kryn lëqëve, me ndje ka ndjerë. Të një dhe pak e rrugë, thash edhe, që është ka vjedhë, se këta vjedhi, thash, ka gja shumë. Ja, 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 bacinur qy, 5.000 euro, tha burë. Është vallaj, thash, nuk moj, thash, tjetër tekst, tjetër kongë si del, thash. Para më ndonjë me kokë të arapsët që i keni dë, që i po i ngojune. Për 5.000 euro, zgi edhe një ngjet në qovë edhe livran me ta. E lemo me të knua, unë e s'jam masi. Kurse kap konga se knoj. Ja ty be, thash, më vje keq, po s'moj, thash, kongë të mirë se kap që do që sa. Ja që thash tekstin e kongën e kreti që pare, thash, edhe ta knoj. Dhe e thash, del interesant të burë, vallahi, thash. Ja, ja, bacinur, ja, pasha zotën, unë e po ta qef një kongë të mirë, thash, atë ka dhona e sen, bra i tyja, shko, po, pse pidojshë kaq fort. Ja, ja, kur gjo po e du edhe, është, e, është për me krytore, e, performanca, e thash, lemar ti atë performanca, se i di, thash, unë, çfarë performanca, thash, s'ka uj me pi katune, thash, në shtëti, thash, hiç s'ka uqe, në atë katunin temen shumë katun, thash, po çfarë performanca, thash, po leja të punë, thash, që si konga, thash, ta qes, i qoporet, unë ta qes, thash, edhe, pa pik problemi, ja, këtë zban, tha, edhe ma msheli, që krau, telefonin, me siguri ka shumë asanej, edhe ma gjiti këri, thash, ku, ku nuna jam, qka së më provoj, zoti, është po, Çka menon ai që unë i kënoj kongra me Zllatë si thash, të mirë. Vëlla, jo 5.000, po 500.000, 5 milion me mi dhonë, se si që s'kon të mirë atina. E, me ko për Fehmin, po. Lavdi, edhe shkoj për kul në natë ditë. Këtina, jo, bre vëllau, ja. Për i zotë, zotë, çfarë ku, këna ora, ku ku për një. Njerëzit tash, njerëz që janë të meqëm, njerëz atdhetar të mirë, sens kanë ndër, hiq. Krejt e kanë marrë budall ndër, kanë qeveri shpiun ato vëlla, bitë shpiuna, u të boshat, ku dhe mi dol timja ti venit, tybe nuk e di, e vëllai mu më nisi ky, dy hapa dhe erdha që ty, i kam të drita i shuva që ka thash hajta që sej pak trunin, edhe të kohët na pak e të hjeki, të hjeki atë farë muhabeti pe krejese, çka s'fol zoti, çka s'kon këtë dyja. E mu më ka provu zoti shumë se une, ka gjithë të vjeti kam, kash që më kam. S'ka ven kun hiq, që si më kon, e turli farë njerëz shkum po, e kum taku e, veç farë më të poshtës se të urën, kërkun nuk ka. Natën e mirë.